Doni të përmendnit arsye teknike, po dua t'ju them shkurtimisht për arsye sepse në kuvend nuk pati kuorum kur u votua, një kuvend me 7500 anëtar, delegat ku normalisht 50% mbas një neni të statutit mund të votojnë, në sallë nuk ka pasur 3700 anëtar, saç mendohet dhe nuk u kërkua as konfirmimi mandateve. Konfirmoheshin mandatet një nga një siç është bërë më përpara nga Komisioni Statutit. Komisioni Mandateve. Dhe e treta kryesore nuk ka ndodhur përpara që në një kuvend të këtij lloji ku është lejuar natyrisht që të flasin, të ketë dhe fjalime të tjera të këtij lloji, fjalime të lira të këtij lloji, të gjitha fjalimet ishin fjalime kundër kryetarit. Pra, në një farë mënyrë si unë fjalimet që patën dje, ato pesë fjalime. Kjo tregon shenjë demokracie nëse jo, kanë qenë kundër kryetarit. Jo, më falni, shenjë demokracie po. Partia Demokratike nuk është se ka vuajtur nga kjo shenjë demokracie, përpara se ka pasur fjalime, po ju sapo përmendët zotin Selami. Po mirë, vite 92, 93, 94. Po, ka pasur edhe më vonë, ka pasur edhe më vonë, deri në 2000-an ka pasur momente të tilla kur ka pasur fjalime të tilla në skenë. Dhe ju e dini shumë mirë ashtu siç di dhe zot.